Janë këtu nga simptomet e para që ata mund të ndjejnë veten të gatshëm të bisedojnë me një psikologe klinike ose të diskutojnë me dikë të afërm të tyre që të shprehë ndjenjat ose emocionet e tyre. Jo, zakonisht problemi është se ata vinë shumë vonë. Ata vinë në një kohë kur ata vërtet ju shkakton shumë dëm në jetën e përditshme, edhe nuk funksionojnë normalisht në jetën e përditshme. Që do të thotë ndodh që ata lën punën, ndodh që ata nuk mirën mas një aktivitet edhe rrinë vetëm në shtëpi, ndodh se çdo ditë shkojnë te profesionistë të shëndetit fizik që të bëjnë të përsërisin dhe tri përsërisin analiza ose çfarë do qoftë. Prandaj ky është problemi. Atëherë, kur ajo vetëm ka kalu një kohë edhe është ma problem mu trajtu, ata ju drejtojnë profesionistëve. Po kjo kohë që po jetojmë sot, është me stresuar sa ata brezat më parshëm që e kanë jetuar? Padyshim që po, kjo është problemi. Për shkak e shpjegova dinamika e jetës, për shkak të në vendin tonë ka disa faktorë, po në përgjithësi edhe në vendet tjera. Për shkak në vendin tonë është tranzicioni, është konflikti gjeneratave, gjë që është vërtet ka probleme mes gjeneratave dhe sot fëmijët dhe prindërit kanë një konflikt pas zgjidhur për shkak të këtij zhvillimi të hapshëm, si të teknologjisë, po në njëjtën kohë edhe të situatave që kanë ndodhur në vendin tonë. Neve e dim, shumica e prindërve janë rrit në një periudhë ku kanë përjetuar luftën, ndërsa fëmijët e ty edhe kanë përveç asaj kanë probleme zakonisht këta individ për shkak se vuajnë në përgjithësi prej stresit posttraumatik të luftës, gjë që nuk është trajtuar në vendin tonë. E kom theksu edhe e kom ritheksu gjatë gjithë kohës, tek neve kemi probleme shumë madhore në raport me këto. Imagjinoj një fëmijë si rritet nga prindër me këtë traumë, edhe ai patjetër që do ketë probleme. Po të njëjtën kohë është teknologjia dhe mënyra e gabuar e qasjes ndaj teknologjisë. Jo vetëm vendin tonë, kjo është edhe në vende tjera. Për shkak se është zhvillim qaq i hapshëm sa nuk ka dhënë një farë kohe për njerëzit për mu ambientu edhe mu mësu qysh me ju qas teknologjisë. Prandaj kjo ka shkaktuar probleme jashtëzakonisht madhore.